në këtë shkollë dhe mësim për vitet të tëra. Por gjatë kësaj kohë, prish mësuesin u drejtuan shumë ankesa. Andaj për shkak të masave disiplinore, ky vit shkollor për të po niste në një ambient të ri. Kjo pasi që ajo u transferua në një tjetër shkollë në periferi të krye qytetit. Për shkak të angazhimeve për fillimin e vitit të ri shkollor, nga drejtoria kësaj shkolle nuk u deklaruan për këtë çështje. Megjithatë, u bë ditur se vendimi për transferimin e mësueses në një tjetër shkollë u bën nga Komisioni Disiplinor për Shërbyesit Publik të Komunës së Prishtinës. Megjithatë, ish mësuesja këtë vendim nuk e kishte marrë parasysh. E në shenjë revolte, ajo ishte paraqitur në shkollën Pjetër Bogdani edhe të martën. Në këtë mënyrë, dyshohet se ish mësuesja kishte penguar procesin mësimor. Prandaj ditën e djeshme, ajo u arrestua. Është arrestuar e dyshuar femër kosovare pasi e njëjta kishte penguar procesin mësimor. Me vendim të prokurorit, e dyshuara është dërguar në mbajtje. Sipas burimeve të televizionit, e dyshuara ndodhet akoma në mbajtje për shkak edhe të sjelljeve jo të duhura me zyrtarët policorë.